Fëmijët jetim me një vendim të posaçëm të miratuar së fundmi kanë të drejtë të qëndrojnë pranë shtëpisë së fëmijës deri në moshën 18 vjeç nga 16 që ishte më parë. Ky fakt është konfirmuar nga ministri i Mirëqenies Sociale Erjon Veliaj, i cili në kuadër të ditës së jetimëve zhvilloi një vizitë në qendrën e fëmijëve jetim në qytetin e Sarandës. Më vjen mirë që sapo kemi firmosur një urdhër që të shtym moshën e pranis në shtëpitë e fëmijëve nga mosha 16 vjeç që më parë në moshën 18 vjeç. Ne gjykojmë që dikush në moshën 16 vjeç është ende fëmijë edhe nuk mund të përballojë jetën rrugë me gjithë sfidat e jetës si vetëm. Kjo është arsye pse kemi shtyrë me 2 vjet dhe gjykoj që duhet në një të ardhme shumë të afërt të fillojmë dhe të pilotojmë skemat e kujdestarisë familjare. Ndërkohë, lidhur me ambientet e shtëpisë së fëmijës në Sarandë, të cilat prej vitesh kanë ardhur duke u reduktuar, teksa në të njëjtën godinë janë vendosur edhe drejtori i shërbimeve publike si dhe dy kopshte, ministri Veliaj thot. Unë ta verifikoj, gjykoj që nuk duhet jemi në rrethanat ose kjo ose ajo, mund të jemi edhe në rrethanat edhe kjo edhe ajo, sepse gjykoj që integrimi i fëmijëve në shtëpinë e fëmijës ose në institucionet e përkujdesit nuk ndodh nëse i mbajmë veçuar nga shoqëria, në fakt mund ndodh vetëm kur shkojnë në të njëjtat shkolla, në të njëjtat kopshte. Dita e jetimëve ishte ndryshe këtë herë për fëmijët rezidentë të shtëpisë së fëmijës në Sarandë, teksa atmosfera e gëzueshme dhe dhuratat ishin kryefjale e kësaj feste. Në shtëpinë e fëmijës në Sarandë janë rezident 32 fëmijë, ndërsa 12 të tjerë janë vizitorë ditor në këtë qendër.